ishim shku te monitori, po i shohim në vazhdimsi disa fotografi doktor Agron, po të doja, do më thonë është i njëjti person, është i njëjti person para dhe pas dhe komplet ftyra ka ndru vetëm për shkak të nofullet. Kjo është para intervenimit, zakonisht kjo ka një kafshim nofla e poshtme ka dalë për para, edhe let anësh. Po ju është që ky person, zakonisht komplet kjo anë është ma zhvillune se kjo anë tjetër. Sepse kafshimi ja ka shkaktu, ka pas kafshim traumatik, edhe kafshimi s'ka qenë stabil. është trajtu me ortodonci, pas trajtimit me ortodonci, sot kafshimi është komplet imbulun, për shembull me pjesën dhe me kalimin e moshës, me kalimin e viteve, fillon të funksion, sikur një dorë, nëse ne nuk e shtim funksion, kjo do zvoglohet krah. Nëse kur fillojmë me dyja, fillon edhe ajo tjetra të bëhet me muskuj. Muskujt e stimulon edhe ashtin. Këtë pjesë ka pas edhe ashtin më të atrofizuar, ma të hollë, ma të mbush, ma të vogël, edhe pastaj kjo ka një parë... Ta që ka ma simetrike ftyre. Po, ftyre, ka shumë ma simetrike, me pak është live është halama mirë. Bravo, do me thonë, kjo rritët e vetë besimin të këta personat, të cilët... Benart, lutem ndroje fotografi... Atë vreni që po qesh aty me zortë, sa me letë po qesh... Sa me letë, po. E këto rast janë shpeshta. Po, kjo është rast me vështirë. Ju është sheni, mas parin edhe në klinikisht i thujmë na, pacientët është shumë në rëndësi se zakonisht nofëll një kënd i hapën, do më thonë një nofëll e lëshun, nofëlla poshtë më shumë i zhvillun, nofëlla sipërme e pa zhvillun, një të në kohë një hunda është lëshu, po, edhe këj pacient ka pas probleme me dhamë. Këtu bënd një incizim, në që i thëmë, në bas një incizim, pastaj në këtu bënd matjet, shumë matje bënd të ashtë, që i bënd zakonisht i bënd ortodonti, bënd 3D, 2D, bënë modelet e pacientit, bënë sot skanimi ekstraoral, interoral, sot teknologjinë e kemi të fundit fare të fundit që thëjnë. Të ta masëm gjithë shka, mindit buta, mindit forta, sot mund gati të tregoj pacientet që shka më duk para operacion. Halo pa, kjo është ma mirë se gati që e din. Pacienti këtu është halo pa uzgju prej gjumit, në operacion i njëti person është, po, i njëti person është, qaj vetëm tash është, vetëm sa e kemi bo operacion, enda së zgjupit të. Okej, se menova që është tjetër pacient? Jo, tjetër nuk është. E kom pas një rast, thot, vetëm njështë e familjes më kanë joftë që më kanë pritur shëru. As shok të shoqet e klasës nuk më kanë joftë. Asunën që to, do me thë menova mos gabim është fotografia, do me thë është njëti person. Ki drejt, kjo është shumë i lumtur, edhe jam shumë i lumtur që unë bashkë me ekipin kemi marrë pjesë në ndryshimin e jetës të njerëzve. Kjo është fantastike. Marrë disa raste, po kemi shumë raste. Po, a i këndrojme edhe një 3-4 fotografi, se do doja shumë, sepse kjo edhe ma shumë e vizualizon edhe qartëson ato se qka jena na të fol.